Përshëndetje, unë sot të bëj djathë në kushe shtëpije. Për këtë recet, unë mora 3 kg qumësh, më duhet kripë dhe uthu molle. Asnjë gjë tjetër. Ju do shikoni për fundimin pastaj. Ja, djathi tani është gati. E lash 4 orët. Ka vënë peshtë rend, vitesë dhe një peshtë rend. Kështu që tani është gati, do të nxjerr të bëj me kripë feta. Na pa djathi duhet jetë veçantë vetëm për djathin dhe për gjizën, kështu që unë nuk e laj kur me rroba në lavatrice, unë e laj më vete. Kështu që tani kjo është gati për të prerë. Ky është edhe djathi, 3 kg qumësht, afërsisht 1 kg djath. Tani unë e odha kripën e përdorë kokër madhe nga kripe ullinjve, e gjithë da presë feta, ose lërëni si të doni ju, dhe unë hirën e djathit, e vendos djathin. Tani ai ishte i butë akoma. Ja dhe djathi. Dhe ky djath rron. Edhe nuk është qumësht lope, po është qumësht dyqani. Se sot s'kisha qumësht lope. Ja. Kjo ishte edhe receta për sot, djathë në kushte shtëpije, e shumë e thjeshtë. Kështu që të gjithë ndjekësit që më ndjekin mua hapa sapit, më ndjekin në YouTube në kanalin tim, Boçja.